Zhdukeni dhjamin me vetëm 2 përbërës. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ju pëlqejnë shumë ëmbëlsirat. Fatkeqësisht, shumica e njerëzve, jo vetëm fëmijët, janë të varur ndaj ëmbëlsirave. E keni menduar ndonjëherë se përse ndodh kjo? Ka dy arsye kryesore, parazitët në tru. Stresi kur njerëzit hanë shumë ëmbëlsira, ata krijojnë kushte për grumbullimin e tepërt të mukusit në trup, I cili është bazë për zhvillimin dhe shumimin e kërpudhave dhe baktereve. Kjo recetë me karafil dhe fara liri do t'ju ndihmojë në eliminimin e parazitëve nga trupi dhe për rënien në peshë, përbërësit. 100 gram fara liri, 10 gram karafil të thatë, pluhur, përbërësit duhet të jenë pluhur. Pluhurin e përfituar nga përzierja e të gjithë përbërësve mund ta përzieni me ujë të ngrohtë ose mund ta shtoni në kosë. Duhet të merrni 2 lugë çdo mëngjes për 3 ditë. Pas 3 ditësh, bëni një pushim 3 ditor dhe filloni konsumimin përsëri. Ju duhet të ndiqni këtë procedurë për rreth 1 muaj.